Rikthehemi në Living Room-in e Vision Plus. Bisedojmë sot me aktoren Emma Andrea. Kemi folur deri tani për shfaqjen Fausti, rolin e saj Mefistofeli, një rol i rënd, por i realizuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Një rol për të cilin me fat të gjithë ata që kanë patur mundësinë ta shohin, tashmë nuk ka më bileta. Për këtë fundjavë, është shitur. Kam bitur me sa di për fundjavën tjetër që i bie 15, 16, 17, i bie premtështë me del. Pastaj shfaqja shkon në festivalin Mojsiu në Prishtin. E pastaj shumë suksese. Vaps. E pastaj rikthehet në javën e parë të dhjetorit, që i bie 7-8-9, nuk e di se me data. Kështu që duhet të përqendroheni dhe të nxitoni për fillimin e dhjetorit tashmë, sepse atëherë mund të gjeni bileta. Ju jeni ndër aktorët që keni mbajtur qëndrimet tuaja. Keni folur atë që ju e mendoni dhe keni mbajtur qëndrime të caktuara, si për shembull gjatë pandemisë, keni thënë se nuk kishit dakord edhe me ato masa që u morën për ndalimet. Gjithashtu keni dhënë mendimin tuaj pro ndërtimi të një teatri të ri, e sa herë të tjera. Jeni ndjerë... Kam luftuar një gjë që duhet thënë, dhe që unë janë një vetës. Kam dalë e para, duhet them në balë të parë, jo e para, se si jam para, për të reguluar ligjin për teatrin, për statusin e artistit, për kushtet në cilat duhet punojnë artistet, kam bërthirje shpesher për qëndrimet forta të komunitetit, për ato që quhet sot dashuri për teatrin, për kushtet dinjitoze, janë përjashtuar ndonjëherë nga komuniteti, ndonjëherë dikush që ka mikrofonin i ka leju vetes të lëshojë bomba apo shashka të internetit për të mbrojtur natyrisht interesa absolutisht vogla, por kur nuk kam luftuar për interesa personale. Unë nuk kam qenë ndonjëherë pjesë e komunitetit, në institucionit të teatrit, por kur është çështja për parime, haroj çdo gjë personale dhe edhe kjo shfaqe më duket se i bën mirë komunitetit dhe teatrit. Dhe më vjen mirë që jam pjesë, jam krenare dhe jam me fat që jam pjesë. Por edhe kurdo që kam bërë qëndrime, i kam mbajtur sepse kam parë të rrezikuar të ardhmen, komunitetin, figurën e artistit në shoqëri. Ajo është keq kuptuar, është keq përdorur. Je ndjerë sulmuar, je ndjerë paragjykuar. Si ka ardhur tek ti? Të gjitha bashkë, me thëmë të drejtën. E para kur je vetëm, është e lehtë të paragjykojnë dhe të të lënë një qoshe dhe nuk e ti asë një armë të luftohesh. Unë nuk kam asë pushtet politik, nuk kam karike, nuk kam një institucion që të më ripas. Asë si aktore, asë si grua dhe asë si qënje sociale me një përgjësi sociale. Gjithë farë kam britur njetë, e kam bërë vetëm. E pa... Nuk ka bërë aktore një karike, apo një support politik, apo një mirëqënje sociale, apo një pasu... Asë një nga këtë. Do t'isha mirë njohëse, nuk jam nga ato që keq përdor mbështetjen e dikujt. Çdo kush ka rrugën e vetë, zgjedhjen e vetë. Mua më qëlloj kështu zgjodha, kështu kjo nuk ka rëndësi. Kështu që edhe lirin time për të folur, kur ajo ndoshta ndonjëherë pathosin, se më varet nga mosha, do t'i vësh emrin që duhet, në njerë pjekurin, kur jam betur vetëm, edhe të gjitha këto ka ndodhur. E sulmuar, e paragjykuar, e futur në grupe kus përkas, e ka problem edhe në një shtresa intelektuale, apo që quen intelektual, të pranojnë mendimin ndryshe. Një mendim ndryshe do të thot kunder, dhe kunder do të thot zvlenë. Besoj se kjo është handikapi më i madh i komunikimit social në Shqipëri. Dhe kur ne themi zvlen, përdorim çdo mjet për të ignoruar, hedhur poshtë, denigruar, të paktën ata që e kanë këtë mundësi, pushtetin, mbështetje, dhe e bëjnë pa ditur, pa marrë parasysh pasojat. Pa marrë parasysh pasojat, jo vetëm tek individi, por dhe tek e fundit tek dialogu. Tek dialogu dhe bashkëjetesa e të kundërtave, deri ku nuk ndërhyn në lirin e tjetrit, të opinionit tjetrit. Ne jemi agresiv për gjën e kundërt, ne jemi agresiv për gjën që nuk në ngjanë. Jemi në të gjitha nivellet kështu, dhe kjo është një, për mua, fatkeqësi, e cila na bjerë nga virtytet,
na bjerë nga mundësit që i kemi si talente, po flasë në përgjësi, si shoqëri, për të ecur për para, se ne s'dim të qëndrojmë bashkë. E me gjitha të, kjo nuk ju ka stepur që ju të mos e thoni mendimin tuaj dhe të mos mbani qëndrimet tuaja pavarësisht kostos dhe të gjitha atyre që ju faturohen. Dërko, në botë është me zakonshme që artistët, aktorët, ta bëjnë natyrshëm këtë gjithë dhe të mbani qëndrimet e tyre. Ate e diri ju? Bilancët i bëjnë gjithë se cili? Bilirin nuk vazë gjithë e dignitetin. Kështu që në humsha këtë në followers nëse njerë, si do të quami? Qoftë edhe raste për punë. Prej kësaj që mënyrës se si unë dua të qasën dhe problemeve sociale. Me sa këptoj ka ndodhur? Aha. Po, ka ndodhur. Po kam, jam gati të arri për sëris këtë gjë, vetëm të mos humbas, të humbas vete, të heq vetes të drejten për të thënë një opinion, i cili nuk më përket mua, por i përket si pas meje, kurajës qytetare, pa fyër, pa dëmtuar, apo një qelje të një dritare për një mundësi të rekomunikimi, për komunitetin, për shoqërin, për grupet e marginalizuara, ku unë shpesh më pëlqen të jem afër tyre, sepse e ndjej që e kam për detyrë, e nëse kjo ka kosto pragmatike, të tipit s'ka një projekt, dikush jep të drejtën vetes në internet, apo dikush me mikrofon, me një gjuhë të pasur dhe ignorancë shpirtrore, i a jep vetes të drejtën të flasë, të shpif kundër teje, të nxjerrë përfundime personale. Jo, jam gati të paguaj atë çmimin që e kam paguar deri tani. E megjithatë një gjë nuk do ndryshoj asnjëherë. Radha e gjatë e panumër të atyre që do duan të vinë të shohin shfaqjet tuaja dhe t'i duar trokasin ata. Faleminderit. Në një intervist keni thënë se me Tiranën keni një marrëdhënie dramatike dhe kujtimet nuk i lidhni me objektet e caktuara. Çfarë nuk shkon siç duhet me Tiranën sipas jush? Çfarë të ka zhgënjur ty nga Tirana? Ja, ja. Tirana u zhvillua, duhet isha e re unë, sot që ta doja Tiranën e sotme. Tirana u zhvillua më shpejt dhe jashtë formatit në cilin unë duhet të jetoj. Me rritjen time. Që do të thot, mua më pëlqen rritmi i punës që ka Tirana, frenetik. Por natën Tiranës unë nuk e preferoj. Sepse jam një natyre pak romantike, duhet rinë natyre, duhet rinë e qete, këtë unë. Nuk e kam lidhur, s'kam pas mundësinë të lidhe me objekte në Tiranë, sepse jeta ime ka qënë, me sa duket si që nisë ashtu e bitis, një rrugtimi gjatë pune, që kur kam qënë fmi, me orë të gjata në shkollë, me orë të gjata pune, kur shkova në fakultet, gjithmonë ka ka përcyrë 12-ën e natës, dhe edhe sot është e njëjta gjë. Unë e dua punën, e lidhë në përgjësi dhe kënaqësinë time me vëndin ku jetoj me punën, por nëse do zgjidhja një vënd për të jetuar e qetë dhe jo punuar, nuk do zgjidhja më Tiranën. Jo më Tiranën, sepse besoj se qytet për rini. Unë do kisha dash një shpinë fshatë. O, energjia juaj duket përjetësisht ere. Në punë. Po, pastaj, kur duat jenë me veten dhe të vetja, jo tani, po gjithmonë, unë s'kam qenë e jërë goca që delën për pabë. Asku kam qenë ere. Shumë pak kam dalë në disko, se nuk e njifnim qa ishte. Ajo që ju sot quani pabë, ne quani në disko. Se kishe kuriozitetin të dhije qa është kjo të pish në atën dhe. Po më ka kaluar shumë shpet kjo qefi. Shqipria në fakt është një vënd kresisht maskilis. Edhe në një intervjis tjetër me gazetaren Valbona Sulqe, keni thënë se nuk ju ka pëlqyer që keni qenë aqë shumë feminile, aqë shumë seksi. Pa. Si e shihni tani këtë gjë me kalimin e viteve? Apo nuk do një t'ja dini më fare? Unë falenderoj Zotin që shenjat e moshës të unë i ka pak më të kursyera. Energjin të unë, falenderoj Zotin sincerisht, që më ka dhënë dhe vullnetin punoj, për kërësisht është geni dhe Zoti, që unë e ndek kam energji, fuqi të punoj, jam kurioze ndek për jetën, duat të zbuloj ndek. Dhe besoj se kjo është sfida që Zoti
i ka dhënë kujt më ka sulmuar për këtë ditë që jemi sot. Shqipëria jo, nuk ka qenë vend i lehtë. Unë nuk e kam jetu feminilitetin tim, shumë herë jam përpjekur të ambuloj, të ndryshkoj, sepse e ka bërë më të vështirë rrugën time. Pasi bukuria në shoqërin maskiliste shqiptare është parë si pronësi. Kur duhet të ishte e kundërta? Ose thjesht duhet të ishte diçka natyrshëm, të paktën të mos pengonte? Aduroje, duaje në mundsh, por mos kërko ta pronësosh. Se në momentin që ke lufta për ta pronësuar, dhe nëse se mbrin për ta zvogluar, luftuar të bukurën, më së pari shëmton personin apo shoqërinë që ke përballë, dhe dëmton natyrisht personin që Zotja ka falë këtë gjë. Ne ende në rrugët e Tiranës ndeshim gjykimin. Tani më gjykimi kalon tek brezi më i ri. Po. Po nuk sho të tjenë vetvetja. Dhe vetvetja s'do të thotë vetëm feminilitet, a do të thotë edhe një djalë i ri që do të vishet ndryshe. Po marr çështjet më banale që do thotë jashtë, do një vaj. Po nga aty fillon, nga më normalja me zakonshmja dhe pastaj tek situata të tjera që janë më komplekse. Nëse këtë moralin fals të zhytur o jetosh për të tjerët. Dhe ne e bukur është se jetojmë për të tjerët dhe nuk dimë të jetojmë komunitet. Kjo është absurditeti i shoqërisë tonë. Jetojmë për opinionin e tjerëve, por në komunitet nuk dinë bashkëveprojnë. Mund të jetë veçantia egzotike e Shqipërisë, po është shumë e lodhshme, shumë e lodhshme. E kuptoj. Dhe Ema Andrea ke lindur për të qenë jo një numër, por një emër. Tani do të nxjerrim disa thashë theme të tuat përmes një personi tënd shumë të dashur. Emë ime, përshëndetje. Una përshëndetje. Por emën jam një qikë mërzitur, se ka gjithur kohë që të vite këty, edhe nuk ka kohë që të vite pi me mua një kafe. Ja, unë po e pi kafe në time. Mëso do të kujtoj të 2-3 gjora që jam dhe këshu. Edhe do të më lëngjejmë, po edhe do të pëjmë për të qeshur. Do të kujtoj aty që në fëmiri, kur një natë këshu një vazhdite të bukur që prisën të vinte mama nga puna, bashkë me Enean, kemi patur një tavolinë në shpine që i binte njëra këmbë, një tavolinë në gjamë. Dhe i hoqe këmbën, e rëzove tavolinën dhe bëre një skenë atje si kur ishe rëzuar tavolina, si kur ti ishe vrarë, po të kujtohet me ato lullet e kuqe kineze, u lullet e bërë kështu si në gjatë. Edhe u shtri dhe more një bërë një skem, një dramë atje që kur dhinte mami të trëmbe. Në sigurisht që mami erdi, jo u trëmë, po u trëmë shumë dhe bërtiti, dhe ti me Neon që qeshnit, dhe unë që isha mbrapa mami dhe mbrapa jush, hëngra të gjithë të sharat për skemin që trëmbi mami. Ti je një aktore shumë madhe, po ti je artiste me përmasa të pamata. As kush nuk e di dhe as kush nuk mund të kuptoj, sepse duhet të përvosh lodhjen e viteve dhe të viteve të tua nga fëmijëria dhe deri sot. Madje fëmijë më kujtohet që kur kisha atë pauzën e drekës, të zinte gjumi mbi tavolin duke ngrënë dhe me këtë dreka. Unë të dua shumë. Ne të tre kemi patur edhe kemi një lidhje të jashtëzakonshme. Kemi patur një fëmijëri shumë të bukur, pavarësisht vështirësive të rritjes, dhe kemi një lidhje që pa kush mund ta ketë në ditët e sotme. Të dua dritë. Dritë. Antonella, motra e madhe e Andreas. Unë nuk e di që e keni emisionin me surprizë. Është e vërtet ajo që thotë motra ime. Nela për mua tani është ka zënë vendin e mamës, me isë gjithmonë e ka pas. Atë ka mbajtë barën e motrës madhe. Por e vërtet është. Ne të tre kemi një dashuri. Unë jam borxh sepse unë punoj shumë. Kam orare të zgjatura dhe po të shikosh grupin e, kemi një grup WhatsAppin, vetëm ne të tre, ku të gjithë thënë, po kur të dojë Ema, të tre, dhe të pim një kafe, ata dhe kur mbaron premiera, në faktë unë duhet kisha nejtë me ta.
e din që duhet me respektu ambienti dhe nga premiera vin urojnë dhe largohen. Edhe pse unë duhet rime ata se ata sakrifikojnë për mu. Edhe Sara, nuk është se... I kam dhe një borgj komunitetit, ajsa u kam atyre. Por... Mënyra se na ka rrit në mami, se ne nuk e njohim babin, përse ka ik nga kjo jetë i ri, ka qenë dhe është për ne sot vlera më e madhe. Çfarë jam unë, çfarë është vllai, çfarë është motra sot, tre njerëz dinjitos, qytetar, që ruajnë parimet, prioritetet, dhe me gjitha dashurinë dhe përkushtimin për njëri tjetrin, pak të ndjesit mediokre, është besoj është durat nga mënyra si na ka rrit mama. Është një grua që unë se kam dëgjuar kur ta ankohet. Dhe kur tregonte historitë e uris, kur ne uritëm, tregonte me humor. Kur ne kishim ftohtë se Shqipëria s'ka pas kushte përgjithësi për të gjithë. Ajo ishte një gruaj që jo vetëm duhet të mbante barën e persekucionit të një gjagjaj që na ishte arratisur, por edhe faktin që rriste 3 fëmijë gruaj e vetme, e sigur që burrat kanë qenë njësoj edhe në atë kohë, dhe bënin të njëjtat presione. Po, po. Shqipëria ka qenë maskuliniste. Po. Ajo duhet të mbante gjallë shpirtin ton. Edhe e kujtoj, këtë edhe Nela na ka kujtu shpesht, kanë qenë ca ngrofse të vogla. Në aneks. E the këte bukën, edhe në kohë që ngroheshim aty, këte ngroheshe, këte kishe fëtot, mama në këndon të Butterfly. Në tregon të historinë e bohemës, ku ka parë opera truse, etjera. Më kem baj mënd, ta kem dëgjuar në njërë të ankohet. Dhe kur u bëra nën, pas ta kam, si çdo njëri që kalon për shqirësit e jetës, gjithmonë kam thënë vete, si mund të ankohesh, si ja ka dalë ajo grua. Dhe nuk besoj se ka dhurat më të madhe se të lësh fëmijëve dashurin për njëri tjetrin, që ne e kemi, respektin, edhe për i hierarkin, motra e madhe, gjithmonë motra e madhe, më më pëlqen këto rregulla, edhe vendimi i fundit takon asaj për gjërat familjare, mosgjykimi e njëri tjetrit dhe suporti për çdo vendim që ne marrim. Për çdo vendim që ne marrim, ne nuk gjykojmë, bisedojmë. Po. Por jemi gjithmonë krah njëri tjetrit. Dhe kjo është një dhurat e mama Sofikës që ka ardhur nga Drenova dhe u bë doktoresh në Tiranë. Jashtëzakonshme. Yes. Dhe ju jeni rritur me modelin e saj, por në të njëjtën kohë ju jeni dhe nëna e Sarës. Marrëdhënien me cilën keni folur edhe herë të tjera nga pak, ju jeni rritur të dyja me njëra tjetrën. Shohim edhe një foto, ndërkohë edhe Sara, artiste, që ka shprehur veten në dimensione të ndryshme, një vit më parë mori pjesë edhe festival. Në festivalin e fund vitit me një këngë atipike. Siç është ajo. Siç është ajo. Drita. Sara është krenaria ime. Realisht. Çdo nën është krenare për fëmijën e vet, por mua Sara më surprizon me potencialin e saj. Tani po flas si një grua për një grua. Unë nuk e dija e din Sara këtë gjë, shpesherë përpiqem t'ja vë në dukje potencialin e saj si qytetare, si artiste, dhe nuk e ka pas leht natyrisht dhe Sara jetën, se si paragjykimet kanë qënë për mua, ajo ka pas barën e një paragjykimeve të nënës plus të saj. Ndoshta kjo e ka stepur, ajo nuk e thot, po unë me aqë inteligencë, gjuarësi dhe pjekuri që kam e kuptoj që shumë gjëra ajo është stepur prej këti atakimi direkt apo indirekt që asaj duhet i ketë ndodhur. Nga i cili nuk ka mundur unë ta shpëtoj. Këto janë pastaj fajet e mia, por ndjesia ime fajet që uroj një dit të dit i shpërblej, por realisht Zotim ka beku me këtë fëmi. Sara, festivalin e ka bërë vetë, hobin e saj për muzikën e ka ndjekur vetë. Shpesh e kemi pasë për plasje, se të është më sajde në shkollë, se nuk dua të din që jam gotë të
jemi privilegjuar, sepse jam fëmija yt. Dhe njerë më shdashur të suportoj, thjesht krejt mënyrat fshehura. Nuk ka që në lehtë, sepse dhe të mbrosh një adoleshente, po fra. Po të gjojmë edhe këngën e Sarës. Një vit më parë në festivalin e fund vitit dhe mami ishte aty duke qarë. Por, ma ka vënd të atë gjoj për e parë këtë këndën, për shëmbu. Unë aty kam qarë se gjdo nënë më kupton që do të të kesh minë skenë. Plus, duke qënë dhe artiste, ma di doja t'isha largë se kisha asë mos emocioni ime dëmtonte. Po, ajo ka lindur për skenë, se sa yri tha ku është mami. Edhe, dhe me thëmë, ka lindur, si mund të përbalosh, për e të parë që del, për para një publiku të madhë, për para një salë të madhe, palati kongreseve. Ajo salë të ha, Sara e përbaloj edhe përta dhe ku është mamë. Bërë dhe humor, ironin e vetë. Ma ka vënd të dëgjoj për e të parë të këngë kam qarë. E para se është këngë e bukur, mua muzika më dopson në gjdo sekundë, është shoqja ime, e vetëmistime, por sepse është një këngë e sinqertë. Ashtu si duhet t'jenë artistët, në faktë, është një zemërgjësi artistike shumë për t'u vlerësuar. Foli artistja. Po kur këta e dëgjon një nënë, pyetja ime është ku isha unë, kur ti pate këtë ndjesin. Dhe jam disa momente dhe raportet një të fëmijëve tanë nga cilët nësë si shpëtojmë dhëtë. Si ndimojmë do të me sa duket. Kjo është kufiri që ka vënë natyra, kufiri që ka vënë natyra me dismenë në stime, me dismesi, me bije. Por që të bënd të ridimensionohesh si shoqe, si një krah, ku tjetër vlerë pastaj, mas këtyre momenteve ku fëmija rritet dhe do përballet me jetën. Por ta di që si do që të shkoj ti do t'jesh atje. Nuk e mbrojmë dot, nuk e mbrojmë dot fëmijët nga dramat e shoqërisë, dashurisë, shoqërisë, frustrimit. Besoj kjo është një... Prandaj këtë dashuria është dhimbje. Se dashuria për fëmijën është merak gjithkohës. Po po, edhe jam të dyja bashkë. Një vazhdueshëm. Në të njëjtën kohë e din që s'të përket si që një, se i përket vetë vetës, do bëj zgjidhjet e veta. Por nuk bën dot ndryshe, sepse je nën. Falë Zot. Falë Zot është ajo. Ai është ai burimi që të mban për çdo zgjedhje tjetër që bën ti vetë. Edhe por... kështu ka ndodhur edhe në rastin tuaj. Ai ka qenë burimi i pashtershëm i dashurisë edhe i energjisë edhe shumë zgjedhje i ke bërë Zoti. Enkas edhe për të. Mos më kishte dhënë Zoti fëmijë aq të re. Në një moshë ku unë as nuk mendoja, doja të isha studioja jashtë, po. Emigroja absolutisht. Tira ide fustanin e bardhë se kam ndërru ndonjëherë. Zoti më jep të dhurat, e cila i vuri mirë shinat e jetës time dhe të vendimeve të mia, i bëri më të qarta, më të përgjegjshme, dhe unë jam mirënjohëse. Dhe jam mirënjohëse edhe për të gjitha vështirësitë që më ka sjellë më pas. Si person që jep shumë dashuri, edhe e bën këtë jo vetëm në anën personale, por edhe profesionale, kur pyetëm kolegë, aktor të rinj, se do të kishim prezent në Living Room, ata thanë, Ema Andrea është ndër të paktat, ndër të vetmet, që vjen të shoh shfaqjet tona, vjen të shoh stand-up komeditë tona. Po, edhe, po. Po, që mendim ke për artistët e rinj, si she artistët e rinj? Më së pari, sa e kam pas mundësin, jo, unë kam bërë për të rinjtë. Artistët e rinj që nga momentin që janë futur në universitet dhe mundësi do të thotë edhe një fjale mirë dhe një telefonat që mund t'i hapi rrugën dikujt, opcione për t'u provuar, t'i marrë në krahun tim dhe asnjëherë natyrisht jem prezent kur mundem, kur ata dalin në skenë për t'i suportuar. Dhe përpiqem të gjitha këto të mos i bëjnë në mënyrë të deklaruar. Të shumë nga ata nuk e din. Dhe unë nuk dua që ta din.
se nuk dua të jenë nesër sklever të një mendimi vartës. Dua që nesër ata të thonë atë, të më thonë atë që mendojnë pa mundjer borxhlin ndaj meje. Besoj se është mënyra më e drejtë për të rritur brezin e ri. E ke parasysh kur ke qenë përpara një paneli aktorësh të mëdhenj sepse konkuroje për Akademinë e Arteve dhe ti shihje nga aq afër ata emra. Vetëm fakti që i kishe përballë ishte si të binte të fikët, e kështu kam qenë unë sot. Sa e mirje. Të falenderoj shumë që unë dalë në Living Room-in e Vision Plus. Faleminderit. Faleminderit që zgjodhe të flasësh për dramën Fausti. Ja këtu, reatuar në salonin ton. Nuk e folur në asnjë studio tjetër dhe çmoj veçanërisht edhe këtë gjë. Faleminderit që si gjithmonë, pa droj, pa rezerva, ndan nga personalia jote dhe je aty për kauza të rëndësishme. Faleminderit ty që je një më çënke, më fal që po të zbuloj sot. Aha. Për mungesën, jo, kërkoj ndjes shumë të madhe, për mungesën time interesin ndaj televizionit. Prej vitesh. Është problemi im, e kam zgjedhur të gjithë pse kam bërë televizion. Ndoshta se u kriju ndonjëherë ca stereotipe të lodhshme, po me sa duket ka dhe përjashtime, kështu që unë më së pari të kërkoj ndjes. Më së dyti të komplimentoj për aq sa vlen, për edhe uroj të mos ndryshosh, për respektin që i përçon atyre që i fton në studio, dhe në për rast timin, mirësin, edukatën dhe vanitetin tëndë, pas ke lënë diku tjetër. Kjo të bën vlerë. Dhe besoj se këto janë nga ato vlerat e njerëzve që bën televizion, që janë jetë gjata. Kështu që të falenderoj unë ty për që ma ndryshove qasjen time ndaj në përgjësi televizioneve, në përgjësi. Të komplimentoj që je unike dhe veçantë. Faleminderit shumë. Falem dhe unë jam pa fjalë dhe kjo është punë e një ekipi të tërë. Faleminderit shumë Ema Andrea, do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në Living Room-in e Vision Plus. Faleminderit. Ti hap një